Përshëndetje fëmi të dashur, shpresoj të jeni mirë. Sot në lëndën e punëdorës, do të mësojmë për bimet të shqyëse. Me qenë se njeri ju, për nga mënyra të shqyërit, është gjithë shka ngrënse, prahan edhe bim, edhe shtas, do të mësojmë ato bim të cilat të shqyët njeri ju. Shumica për jush, mund të pyës se prej nga vjen buka. Pra këtë përshuim, buk, por që ka lloje të ndryshme. Pra nuk është vetëm një formë. Këtu e kemi një ambient të furrës, ku ka bukë të ndryshme. Pra disa janë me ngjyrë pak më të hapur, disa janë më të mbyllur, por edhe format e tyre ndryshojnë. Tani do të mësoj se përse janë të ndryshme dhe çka i bën ato të dallojnë mes vete. Si formohet buka? Prej nga vjen ajo? Fillimisht, për të arritur deri tek buka, duhet të mbjellim dhe të kultivojmë grurin. Pra po e shohim një lëndin e cila është me mbjellje të grurit dhe po bëhet kultivimi i tij. Hapi i dytë. Që duhet bëhet? Pra kokrat e grurit ndërkohen në molli. Pra në fotografi, po e shohim bimën, që është bim e grurit, por prej asaj bime janë zjerur ose janë marë kokrat e grurit, të cilat më pas dërgohen në molli. Hapi tret, në molli, bëhet bluaja për punimi i grurit dhe kështu fitohet mjeli. Pra këtu i kemi aparatet ose makinerit të këtë cilat bëhet bluarja dhe përpunimi i grurit. Ku më pas bëhet paketimi dhe e vendosim mielin pra në përthas të ndryshëm apo në paketime të ndryshme. Bimat në natyrë që kanë gjetur njerëzit nuk ishin të mjaftueshme. Kështu, njerëzit, për t'i plotësuar nevojat për ushqim, filluan të punojnë tokën me bimë të ndryshme, duke përdorur mjete dhe makina për përpunimin e saj. Por më vonë u zhvillua edhe teknologjia. Njeriu filloi të prodhoi sasi të mëdha të bimëve, ku bëhet përpunimi, ruajtja, konservimi, paketimi dhe shitja atyre në treg. Por pse quhen bimë ushqyese? Dikush nga ju mund të pyes si mund të na ushqejmë bimët. Bimët janë ushqimi kryesor dhe shumë i shëndetshëm për njeriu. Pse? Sepse ato kanë materi ushqyese që janë të domosdoshme për organizmin tonë. Por cilat janë materit të ushqyese të bimëve? Pra bimët, në përmbajtjen e tyre, kanë proteina. Pra proteinat janë shumë të nevojshme për shëndetin tonë. Bimët përmbajnë karbohidrate, përmbajnë yndyra, përmbajnë celulozë, pra bimët përmbajnë edhe vitamina. Ato përmbajnë mineralet të ndryshme dhe gjithashtu përmbajnë ujë. Këto janë pra materje të ushqyese që bimët i bartin të këni. Prandaj është të rëndësishme t'i përdorim ato. Por cilat janë llojet kryesore të bimëve ushqyese? Pra janë bimët lavërtare që janë drithërat, ku mund t'jetë gruri, tërshëra e tjerë, janë pemët të ndryshme, si që dhe po i shohim në figurë, dhe janë perimet. Pra këtu kuptuam që bimë ushqyese janë bimët lavërtare, janë pemët dhe perimet. Në fund e keni një aktivitet, ku duhet të marrësh disa kavanoz dhe mbushi me llojet e kokrave të ndryshme, kuptohet të bimeve ushqyese. Dhe më pas,
bëj koleksionin e bimëve lavërtare, ose të bimëve ushqyese. Pra, fëmijët e dashur, kështë e gjitha që kemi përgatitur për ju në lëndën e pundorës. Ju falenderoj shumë për momentin tuaj, shëndet dhe suksese. Miropafshim!